Mbi 240.000 llogari transaksionare të qytetarëve sipas të dhënave të shoqatave për të drejtat e punëtorëve mbeten të bllokuara derisa pritet vendimi i gjykatës kushtetuese, e cila në muajin qershor ngriti procedurë për vlerësimin e kushtetueshmërisë së ndryshimeve të reja të ligjit për marrëdhënie obligative, përkatësisht të ndryshimeve ligjore me të cilat parashihet që borxhet të vjetrohen pas 10 viteve, në rast se brenda kësaj periudhe nuk është realizuar kërkesa për përmbarim. Deri në vendimin e arshëm të gjukatës, ky liç mbetet i pezulluar. Ana Gligorova nga shoqata Njëriu mbi fitimin u bëri thirrje gjukatësve kushtetues që të sjellin vendim në interes të qytetarëve, duke thënë se me hyrjen në fuqi të këtij ligji do të shpëtohen shumë njerëz. Ajo po ashtu ngriti dyshime mbi gjukatën kushtetuese, sepse ndryshoi qendrim brenda 6 muajve. Ku qëndron pas ndryshimit prej 180 shkall të vendimit të gjykatësve kushtetues? A është dikush pas tyre? Me siguri nuk janë këto dy që kanë ngritur iniciativë, por me siguri është ndonjë fuqi e pushtetshme e cila për momentin është mbi gjykatën kushtetuese. Pyes veten dhe e pyes gjykatën kushtetuese nëse dikush e di se kush është ajo fuqi. Ndërkaq Marianne Risteski nga Konfederata Organizatave Sindikale të Maqedonisë tha se këtë çështje do ta diskutojë edhe në seancën e radhës të Këshillit Social-Ekonomik të qeverisë. Ovaj zakon sa se vrata nazat aku. Nëse ky ligj anulohet, do të filloj përsëri plaçkitja e qytetarëve. Janë të kota zotimet e qeverisë për rritje të pensioneve, negociatat që zhvillojnë për rritjen e pagës minimale, pagave me buxhetin e ri, kur interes do të kenë vetëm avokatët, noterët, përbaruesit, korporatët e mëdha, bankat, duhet përfundimisht i jepet fund kësaj. Kjo është hera e dytë që gjykata kushtetuese diskuton mbi këtë ligj. Më 10 janar të këtij viti, kur në krye të gjykatës ishte ende Dobrila Kacarska, gjykata vendosi që të mos ngritet procedurë, ndërkaq në muajin qershor, pas zgjedhjes së kreu të ri të gjykatës, u sol vendim krejtësisht i kundërt. Arsyetimi kushtetueses ishte se me ndryshimet e reja, personat e caktuar juridik dhe kreditorët do të vendosen në pozitë të pabarabartë dhe do të diskriminohen në raport me personat e tjerë juridik dhe debitorët, të cilët në këtë rast do të jenë të privilegjuar.